ti përfaj thonë kullën e kashtës. Unë, zotri, e di shumë mirë se ti nuk di gjë, se nuk di asë gjë për kontributin e njerëzve që kanë punuar në Partinë Demokratike dhe nuk vjen dot ti të thuash mua që unë nuk di gjë. Unë jam antare Partisë Demokratike, jam antare e kryesisë Partisë Demokratike dhe e njoh, jam sekretare për gruan dhe e njoh Partinë Demokratike në qelizë, e njoh në çdo degë, se kam mbi 4 vite që e shkel Shqipërinë pallëm për pallëm për ta mbajtur atë parti të gjallë. Atëherë kur ti dhe gazetarët si ty, që ndoshta edhe të paguar nga segmente të caktuara, ndoshta e paguar nga segmente të caktuara mbrojnë interesat të nuk e di se kujt dhe jo interesat publikut shqiptar. Që kështu kujdes kur më drejtohesh mua që nuk di gjë se Partinë Demokratike e njoh me shpirt, edhe me zemër, edhe me vizionin e ri drejt të cilit po punojmë. Ipsen, ndalemi pak te PD-ja, u futëm padyshim te diskutimi i PD-s. Nuk keni elektorat zonjë. Po, ta dëgjoj pak Ipsenin, Burimi, Burimi, se nuk dëgjohesh. Nuk keni, zonjë, ke një problem me audion? Nuk e treg, nuk e elektorat. Zonjë. Mirë, do të flasim për elektoratin. Bëjmë pak pushim.